Vamos. Që unë mendoj që në qoftë se ka diçka të paqërtueshme opozita në këtë gjithë të pjesë që ka qenë opozit, Po. është betejë për dekriminalizimin dhe kundër aktiviteteve kriminale që bëhen me mbështetjen e qeverisë. Kemi denoncimin e futjes kriminalëve në parlament, kemi denoncimet për kryetarët e bashkive, kemi denoncimet për kanabizimin e Shqipërisë. Këtë etudi çfarë do bëjmë? Jemi në këtë moment se këtë e kemi diskutuar. Çfarë duhet bëj tani? Unë mendoj që duhet vazhdoj betejën. Unë mendoj që është një nga betejat që duhet ta bëjë opozita, krahas medjave, krahas shoqërisë civile. Unë mendoj që kjo është etike për Shqipërinë. Normalisht kjo mund të mos i sjellë edhe nuk e sjell në pushtet, pra fakti që denoncon nuk është argument që ajo më një herë do vijë në pushtet sepse duhet t'japë prova tjera para shqiptarëve për ta në pushtet. Por nëse nuk do bën të këtë, po. Ajo do ishte paq kriminale dhe kriminalizuar sa dhe aktivitetet kriminale që për cilat pra ka informacion. Pra ajo që ju thoni që duhet vazhdoj të denoncoj po, absolut, dhe tjetë aktive në këtë drejtim. Unë mendoj që është beteja që duhet të bëj, paralelisht me beteja tjera, sepse nuk është kjo, nuk të votoj shqiptarë se denoncon. Okej, okay, denoncon është detyrë. Duhet vazhdoj betej në parlament apo të alternuar? Betej në parlament, unë mendoj që ajo është beteja më